vazhdojmë tani me pregaditjen e brumit. Në një enë të thellë do shtoj 4 vezë të plota. Për vezët do shtoj një gotë 180 ml-she me sheqer ose 7 lugë jelle. Do vazhdojmë që tirajmë në mikser njëherë vezët dhe sheqerin për 2-3 minuta, derisa të shkumohen mirë. Pasi që sheqeri dhe vezët të treten mirë, tani më do largojmë mikserin, sepse nuk do na duhet. Në enë do hedh 180 ml vaj. Si dhe 180 ml kos ose jogurt. Pra kjo recet nuk është me qumësht, por është me kos ose me jogurt. Mund të shtoni cilën të dëshironi. Vazhdojmë i rahim pa kështu të gjithë këto përbërës bashkë. Të në nëjnë të shtoj 12 luk të gjelës me miel. Një pako pluhur për pjekje. Dhe një pako vanil sheqer. Vazhdojmë përzien dhe shohim sa ka nevoj për edhe pak miel. Pra 12 luk gjelës miel është mjaftueshëm. Vazhdojmë tani dhe e hedhim brumin në tepsin ku do e pjekim. Tepsin ku do e pjek tortën është numër 22. Kam shtruar letër për pjekje dhe pjeset që kam mbetur anësh. Do i largoj në anë të kërshërëve. Do e kemi shumë më të lehtë gjatë pjekjes. Brumi nuk do kullon dhe nuk do derdhet. Dhe pasi që të piqet, do e kemi më të lehtë për të ndjen nga ina. Tani në nevojiten 3 pishka nektarin, të cilat do i prej në copa të holla, vetëm i kam lar dhe i kam pastruar mirë, levoren nuk do e largoj. Do e bëj kështu në flet të holla. Është mirë që pishka të jenë pak më të buta dhe më të pjekura, kështu do e del torta më e mirë. Vazhdojmë i pregatisim njerë të gjitha në të njëjtën mënyrë. Tani pjeshkët do fillojmë që t'i rendisim në tepsi, në formë rumullake në fund të tepsis. Tani, mbi pjeshkët do shtoj brumin të cilën e pregatitëm më herët. Mohën të lugës do e rafshoj mirë mbi tër tepsi, që të na del torta e barabartë. Tortën e pregatitur dhe fus në furt të nxeht 180 grad, duke e pjekur për 20-25 minuta. Torta është pjekur, sa po e kam larguar nga fura, dhe e lë pak që tëftofet, pas ta do largoj nga ina dhe e servoj dhe dhe e lujen për mbi me lyërje. Në antë një fikje të sprejt, së pari dhe i shkipim kështu qoshet, që da kemi më të lejt, për të hequr edhe tortën nga forma. Kështu pra duket torta, pasi që i kam servuar. Tani do na nevojitet marmalat nga pjeshkët. 3 luk gjelle. Marmaladin dhe vëndaj në zjarë që të shkrihet. Tani me marmalatin e zbutur, dhe e lyhe tërë tortën për mbi. Keku është gati, kemi përfunduar. Tani vetëm dhe e le që tëftofet, pas ta edhe dhe e servojnë dhe e shirojnë.